Big Brother VIP 2 mbaroi dhe Sara Hoxha ka deklaruar se së shpeti do të ketë edhe Big Brother VIP 3 pas suksesit të jashtëzakonshëm që pati ky spektakël këtë vit. Në një intervistë për Shqipëria Live, producentja zbuloi se Big Brother VIP 3 pritet të nisë në periudhën vjeshtë-dimër, duke lënë të kuptohet se pas verës do të kemi rikthimin e spektaklit shumë të ndjekur, ndryshe nga viti i kaluar kur nisi në fund të dhjetorit. Sara tha gjithashtu se nuk e di nëse do të ketë më konkurrencë si Luizi që kthehen në fenomen. Gjithashtu regjizori Big Brother Eduard Grishaj konfirmoi se do të nisë puna për Big Brother VIP 3. Tani sa e mbaruan, por mendoj se shumë shpejt do të nisë puna përgatitore për Big Brother VIP 3, tha ndër të tjera Eduard Grishaj.